Këtë vit kemi pasur rreth 296 kërkesa, cilat i kemi trajtuar. E këto kërkesa kanë rezultuar me 66 vendime, me 12 opinione, me 165 përgjigje dhe me 17 mbyllje rastësh. Po ashtu i kemi edhe 36 raste cilat janë jemi duke i trajtuar. Në qoftë se i krahasojmë thjesht me vitin e kaluar, gjatë gjithë vitin e kaluar e kemi pasur rreth 220 raste dhe këtë vit kemi pasur një rritje të rasteve e që ne i përkthejmë si agjensi në besim që kanë qytetarët OEQ-t dhe mediat në agjensi për të trajtuar rastet cilat mund të rezultojnë me konflikt interesit. Si rezultat i punës tonë, do të është mirë të atësikim, kemi plot vendime cilat janë anulluar nga institucionet komunale apo qendrore, kemi kontratat cilat janë shkëputur për shkak që janë lidhur në bazë të konflikt interesit, ka drejtor të cilëve ju është ndërprej kontrata sepse janë emruar në konflikt interesit, do të kemi rezultatet të prekshme. Po ashtu kemi edhe disa raste të cilat i kemi përcjellur qoftë në gjysor, qoftë në prokuri. I kemi pasur për herë të parë është mbi dyfishuar numri i regjistrave të deklarimit pasojës, të cilët ne i kemi pranuar. Do të kemi 10.890 deklarime të pasurisë, të cilat janë bërë përmes sistemit elektronik të pasurisë. Mund ta themi me krenari që Kosova është vendi i parë ndoshta në globë ku me futje në funksion të deklarimit elektronik të pasurisë, i kemi mbi 99% të subjektet deklaruese të zyrtare publik, të cilët i kanë kryer deklarimin përmes sistemit elektronik. Kjo na ka ndihmuar për të pasur një saksi më të madhe të të dhënave, sepse më herë është dashur që nga kopjet fizike ne t'i bartim në format elektronik për të mundur t'i krahasoj me databazat ku krahasohen këto të dhëna. Jemi në proces të kontrolit të plot të pasurisë për 1708 subjekte deklaruese, e duke i shtu këto edhe familjarët e tyre, këtë numër kalon mbi 4000. Jemi në mes të procesit, po besoj që procesin e verifikimit të plot do ta kryejmë në fillim të vitit të ardhshëm. Me këtu ndoshta është mirë ta përmendim edhe për krahun që kemi pasur nga Këshilli i Evropës përmes procesit të mentorimit, i cili është duke na ndihmuar hap pas hapi në aspektin teknik për ta kryer këtë punë sipas standardeve evropiane dhe sipas standardeve të Këshillit të Evropës. Janë 19 rastet e paraqitura si sinjalizime të jashtme. Gjitha këtu janë trajtuar përveç një nga to. Nga këto 19 raste, dy janë përcjell në prokuri. Një rast është dërguar një komunë të Kosovës për procedim të mëtutjeshëm. Një rast është përcjellur në një ministri të Kosovës për procedim të mëtutjeshëm. Ndërsa një mëtë rast janë refuzuar për shkak të mos përmbushjes e kriterëve ligjore. E ndërsa tri rast e tjera janë mbyllur sepse nuk ka rezultuar që veprimi i raportuar të përbëj shkelje sipas ligjit. Ndërsa jemi në fazën finale të trajtimit të rastit të fundit për këtë vit. Do thotë, në qoftë se krahasojmë këto dhëna me vitin para prak, i cili ka qenë 14 në qoftë se nuk gaboj vitin e kaluar, po ka një rritje rreth 30% të rasteve. Për kontribut në suksesin e funksionalizimit të sistemit elektronik të deklarimit të pasurisë. Sipi Kosovë për të pranuar mirënjohjen për kontributin të veçantë në suksesin e punës së agjencisë për çantë në suksesin e punës së agjencisë për parandalim të korrupsionit. Në suksesin e punës së agjencisë për parandalim të korrupsionit në lidhje me sinjalizim.